Në Bregdetin e Shëngjinit dhe të Talës janë hapur qendrat shëndetësore, të cilat do të jenë në shërbim të pushuesve, të cilët do të kenë nevojë për shërbime mjekësore. Në Shëngjin, kjo qendër do të funksionojë 24 orë pa ndërprerje, ndërsa në Talë do të jetë e hapur për 12 orë. Po, qendra verore është hap në datën 15 qershor dhe vijon punën normalisht. Qendra shëndetësore është në ambientet që ju shikoni tani, është pajisur me pajisjet mjekësore të domosdoshme, me stafin mjekësor, me medikamentet mjekësore, si edhe autoambulanca e pozicionuar pranë qendrës shëndetësore për çdo urgjencë apo rast të rëndë që mund paraqitet. Në Bregdetin e Talës është qendra verore Tale, e cila ka të njëjtën do të funksionoj në 12 orë në 7 ditë të javës, kurse qendra verore Shëngjin do të funksionoj 24 orë në 7 ditë të javës, për të dhe një shërbim cilësor dhe të sigur për të gjithë pushusit që do të paraqiten dhe do të vijojnë, të vizitojnë apo të paraqiten në Bregdet për të pushuar. Për një sezon turistik të sigurt pranë këtyre qendrave do të kryhet edhe testimi i shpejtë për çdo rast të dyshuar me COVID-19. Testet e shpejta aktualisht i kemi këtu dhe që në këtë momente nëse do të paraqitet një person i dyshuar apo nga vlerësimi i mjekëve, do të merret testi i shpejtë. Zonat bregdetare të Shëngjinit dhe të Talës gjatë sezonit veror kanë një fluks tepër të lartë pushuesish dhe nevoja e këtyre qendrave është e madhe.